Dikur kjo shtëpi ka shërbyer si bazë e luftës nacional çlirimtare, ndërsa sot ndodhet në shkatrim e sipër. Por bashkë me rënimin e saj, gjashtantarët e familjes Haxhia në fshatin Bërdis të Shkodrës rrezikojnë të mbesin në qiell të hapur. Kjo shtëpi në dhjetorin e vitit kaluar, si shkak i amortizimit, ka pësuar shëmbje në pjesën më të madhe të saj, ndërsa deri më tani, përveç fjalëve, askush nga organet kompetente nuk ka ndërmarrë iniciativë ligjore për të dërguar ekspertët që të vlerësojnë dëmet dhe më pas të nisin procedurat për ndim. Shkova në komunë, fola me tokë, më thonë bani letrat, i kërkes, edhe pa i qojmë në bashki, që të miratojnë bashkia. Ka shku në bashkia në qarkë, s'këm pronë si përgjigje. Për ditë bjen ka pak, zdim gjanë është, kur bin pa të ketë, unë zdim ka me shku, ku më interesu. A i shprehet se nuk ka se të ardhur tjetër përveç se me bagtit, dërsa që prej një viti është në pritje të ndimës për riparimin e shtëpis, e cila çdo ditë po shëmbet nga pak. Qa në punovesh me ta dy krejnë lopë, me gru. A, ta të mërë toka me qira, ikun ata lek, ikun të e ushqy baktin, ma shumë. Gjysa, shkan i fitimit për baktin, gjysa për rap. Jeta e familjes Haxhia, çdo ditë është në rrezik për shkak të shëmbjes së kësaj banese, dërsa në pamundësi për ta riparuar, kryefamiliari pret mendim nga shteti dhe shpresën që shtëpia të qëndrojë edhe për pak kohë në këmbë.